Përshëndetje të nderuar shikues. Ministria e Zhvillimit Ekonomik padyshim është një ndër ministritë kryesore sa përket ekonomisë në vend. Kjo ministri ka të bëjë me rrymën, ka të bëjë me ndërtimin e termocentralit Kosova e Re, me ndërmarrjet publike, me trepçën, por jo vetëm. Për këto do të flas me ministrin e Zhvillimit Ekonomik, Valdrin Lluka. Zotri Lluka, mirë se erdhët. Faleminderit, mirë se erdhët ju. Çka është ndodhur me rrymën, ministër? Ka probleme me furnizim, donse secila institucione ka përgjegjësinë e vet, jo si Ministria e Zhvillimit Ekonomik, keni mbledhur disa kompanitë kryesore të energjisë, pse po ka ndërprerje të energjisë? Po, siç e dini, Ministria përgjithëse për politikat e sektorit të energjisë, pra normalisht duhet ta mbikëqyr si sektor si të anësit, të paktën të sigurohemi që implementimi i ligjit është në funksion e sipër. Ka pas probleme të ndryshme, problemet kanë qenë që nga mos ndoshta aftësia e kekut që të prodhoj sipas planit, normalisht nuk i fajsoj për shkak që me të vërtet Kosova është te vjetërsuar dhe si të tillë e kanë pamundur ta garantojnë gjenerimin e energjisë në tërë kohës, pra gjatë tërë vitit. Mirë po, përveç asoj pjesë është pjesa dhe remonteve, të cilat janë pjesë rregull që bëhen të gjitha termocentraleve që kemi në vend. Dhe pjesa e remonteve këtu ka qenë edhe një kritikë që është bërë ndaj kekut për arsye se janë lënë të bëhet remonti gjatë kohës së dimrit, pra shtator, dhjetor, në një periudhë kur neve veç fillon kërkesa për energji të rritet. Dhe me mungesë të prodhimit të energjisë vendore, lind normalisht nevoja për import. Dhe nevoja për import normalisht që ka një kost të jashtëzakonisht madhe dhe kjo kosto duhet të reflektohet te tarifat e qytetarëve. Po pa marrë parasysh kësaj, kompania që është dhënë, pra mundësia ta bëjë distribuimin e rrymës që është kecin e këtë rast, ka obligim ligjor që të gjithë qytetarët, pa marrë parasysh sa do të rritet kosto, duhet të furnizohen 24 orë me energji elektrike. Tash një gjë e tillë ka pas probleme, ka hasën e probleme për shkak mungesës së importit, pikë së pari, dhe ka shkaktuar reduktime në disa rajone të Kosovës, realisht me kohë të caktuar. Mirë, po pas intervenimit që kemi marrë, ato reduktime janë eliminuar dhe tash mandaj ishin edhe një kohë ku ishte për shembull, për shkak që s'ka pas investime të mjaftueshme në disa rajone, atëherë mbi ngarkesa, kërkesa për energji më të madhe e ka shkaktuar ndërprerjen e energjisë elektrike. Një gjë e tillë vazhdon, është sanuar pothuajse tash për momentin energjia është stabile në vend, sot që po flasim me temperatura me të buta ndoshta është pak më mirë. Mirë, po prapë mbesin disa zona në Kosovë që ka ndërprerje, sidomos zona Fushë Kosovës, zona Drenasit, një pjesë e Prishtinës së vogël, janë zona më problematike të cilat me mbi ngarkesë të madhe mund ta qesin sistemin për jashtë lojës. Ditëve të fundit ka pasur edhe paralajmërime nga kryetarët e komunave se ajo së Arekës që nëse nuk ndalen këto ndërprerje, do të ketë edhe protesta në rrugë, do të bllokojnë rrugët bashkë me bizneset dhe qytetarët. Po. Më rëndësi është që edhe nga zyra rregullatorit të energjisë kam kërkuar që ta bëjnë një auditim të situatës. Pra, zyra rregullatorit të energjisë është obliguar që të shkojnë në terren, ta shikojë situatën nga afër dhe të sigurohet që ndërprerjet e energjisë nuk po ndodhin për shkak të reduktimeve të paplanifikuara që vetëm kanë interesa financiare. Domethënë duhet të sigurohen që reduktimet nëse ndodhen në një vend, kudo qoftë në Kosovë, kanë ose e rrezikojnë sigurinë e rrjetit ose ka defekt teknik që nuk mund ta përballojë sistemin. Në ato dy raste mund të arsyetohet edhe keci pra për ndërprerjen e caktuar që është bërë. Mirë, po duhet verifikohet nga zyra rregullatorit si monitorues edhe i keci dhe të gjitha aktorëve tjerë në sektorin e energjisë. Mirë, po nëse verifikohet e kundërta, atëherë janë edhe me ligj parashihen cilat janë dënimet, cilat janë penale që ndodhin ndaj kecit dhe është shumë e rëndësishme që zyra rregullatorit të energjisë të rrinë përballë këtyre kërkesave qytetarëve për të arritur këtë transparencë dhe vetë në formë personale, pra përmes mediave sociale kam kërkuar nga qytetarët që ta ngrisin, ta prezantojnë pra rastet ku ka ndërprerje të energjisë elektrike dhe sot vazhdojmë të kemi në çdo kërkesë që e marrim nga qytetarët, me njëherë inkuadrojmë edhe zyrën e rregullatorit mi shikuar dhe mi vërtetu a është ndërprerje për shkak ndonjë defekti, mbi ngarkesë apo është vetëm një mungesë energjisë elektrike pa ndonjë arsye. Pra bashkëpunimi gjithë është i domosdoshëm. Këtu normalisht që jemi në një situatë ku edhe pse është investuar në rrjet, unë e kuptoj që kemi vjetërsi të rrjetit, e kuptoj që kapacitetet gjeneruese nuk janë stabile, sepse nuk kemi investuar në kapacitetet gjeneruese që 40 vite, pra tash nga viti 84 kur është ndërtuar termocentrali Kosova B, por duhet gjenden format që qytetarët, sidomos në kohë dimrit ku e dim që rryma përdoret pra edhe për ngrohje, pra është si bazë kryesore për ngrohje, duhet të sigurohemi që qytetarët kanë energji. Edhe kryeministri ka qenë aktiv jashtëzakonisht në këtë çështje, ka kërkuar nga keci që pavarësisht
prodhimit vendor, ajo është obliguar me kontratë që të ketë furnizim të rregullt për qytetarët. Me kontratën e privatizimit, zotëri ministër, është obliguar pavarësisht prodhimit vendor që keci në çfarë do forme të garantoj qytetarët furnizim të rregullt me energji. Kjo nuk është punë e kontratës, kjo punë rregullohet me ligj, që është mbi kontratë dhe mbi çdo gjë tjetër. Pra me ligj, qytetarëve të Kosovës është obliguar të furnizohen 24 orë, 7 ditë në javë, 365 ditë në vit me energji elektrike. Përveç, edhe herë, përveç rastet të caktuara, kur ka ndonjë defekte papritur, normalisht nuk mund ta parashikosh, apo kur ka një mbingarkesë jashtëzakonisht madhe që rrezikohet sistemi për tërë vendin, për shembull. Rastet e tilla janë të obliguar mi ndal vetë. Por rastet e tjera nuk lehtësohet, pra nuk ka ndonjë arsyeshmëri tjetër për ndërprerjen e energjisë elektrike. Duke marrë për bazë edhe që një fakt që zyra rregullatore të energjisë pati dënuar kecin pikërisht për shkak të keqshfrytëzimit ose mashtrimit në emër të ndërprerjeve, në emër të investimeve ka ndërprerë energjinë elektrike. Po, ka pas rast, është vërtet, prapë po them edhe mund të ketë raste hala më tepër, është më qytetarët, bizneset janë më aktiv në kuptimin që nëse shohin që ju ka bërë një ndërprerje pa drejtë, të kenë ankesa, në shkojnë në zyrët rregullatorë të energjisë, zyra rregullatorë të energjisë është obliguar mi prit gjitha palët, mi shikuar ankesën dhe mi verifikuar rastin. Pra sa më shumë që kemi presion dhe ankesa edhe në rregullator, edhe keci kupton pra se është serioze diçka një problem i tillë, sepse shiko, sidomos për biznese kur flasim humbjet janë jashtëzakonisht më mëdha. 300 milionë euro në investuese humbin nga fondimi. Domethënë është studim rreth 300 milionë euro që përcakton, domethënë edhe vetë vijnë nga sektori privat dhe në prodhim, në fushën e prodhimit, gjatë procesit të prodhimit, një ndërprerje energjisë elektrike në formë të paplanifikuar, humbjet janë jashtëzakonisht mëdha. Dhe nuk është vetëm humbja financiare, është humbja që nuk mund t'i rri për shembull përballë kërkesave të klientit, që mund ta humbësh një klient në të ardhmen, është për shkak që nuk je konkurrent me produktet e importit, sepse produktet e importit nuk e kanë problem energjinë, kurse ne nëse kemi humbje dhe produkti bëhet më i shtrenjtë. Pra ka shumë probleme tjera që i shkakton biznesit prodhuesit pra vendor. Sidomos tash në një kohë kur kemi bllokuar importet, ta themi nga Serbia dhe asnjëherë më tepër s'ka qenë nevojë të kemi prodhim vendor më të mirë. Tash mund ndërprerje rryma, por nuk ka asnjë arsye. Prandaj duhet me qenë shumë kujdesshëm në këtë aspekt të gjithë aktorët që janë energjetik në vend, sepse sot sigurimi me energji 24 orë është edhe formë e patriotizmit, pra shërbimit ndaj vendit, por nuk është vetëm obligim ligjor, por edhe duhet pra dhe moralisht ta kemi atë. Kur jemi te energjia, çka po ndodh me termocentralin Kosovare? Banka Botërore është tërhequr nga financimi i këtij projekti, së fundmi keni qenë edhe në Japoni për të gjetur partner për të qenë, do thotë, në ndërtim të këtij termocentrali. Si është situata? Situata është mirë për momentin. Termocentrali Kosovare domethënë ka qenë tash është në periudhë të tenderimit, 4 kompani janë para kualifikuar, siç e dim pra, për ndërtimin e këtij termocentrali, kurse pra janë 2 komponenta më rëndësi. Kush përcaktohet për ndërtimin, mirë për nga ana tjetër edhe financimi që është roli kryesor. Sa i përket financimit me tërheqjen e Bankës Botërore në qershor të këtij viti, pak a shumë, ne e kemi marrë një dritë të gjelbërt, pra një interesim nga OPIK-u amerikan për si financuesi mundshëm për një pjesë të madhe të termocentralit. Dhe me OPIK-u sot tash që po flasim, me 8 janar do të jenë së bashku me JB-kun japonez, pra bankën shtetërore japoneze që bën investime jashtë vendit, janë në Kosovë me 8 janar, të cilët është pjesë e vizitës së studimit që janë të bëu për grumbullimin e informatave, dhe në muajin mars presim që në bordet e tyre ta vendosin si pako financiar për financim. Jemi të folë diku për rreth 450 milion deri në 500 milion nga OPIK-u, kurse rreth 300 milion nga banka japoneze. Pra, si dhe pjesa tjetër është ekuiteti i kompanisë që tashmë veç është zotuar dhe me marrëveshjen e nënshkruar. Dhe këto të trija së bashku mund ta përmbyllin pra ndërtimin e termocentralit. Nëse çdo gjë shkon në rregull, në muajin prill duhet të kemi në parlament, ku duhet votohen me 2/3 të votave, dhe nëse edhe ajo kalon, atëherë nga muaji prill mund të vëhet edhe kur themeli i termocentralit Kosovare. Unë besoj dhe shpresoj që çdo gjë do shkon në rregull, gjitha premtimet apo të paktën gjëra duken që në formën e duhur. Për këtë çështje ishit edhe në Japoni. Për këtë çështje ishim në Japoni. Qëllimi im në Japoni është në formë të përkrahjes dhe garantimit për të shpjeguar autoriteteve japoneze, edhe ministrin e ekonomisë të Japonisë kemi takuar, edhe guvernatorin e bankës JB, pra, që janë jashtëzakonisht 2 palë më rëndësi, ku i kemi garantuar dhe i kemi treguar për nevojën e termocentralit në Kosovë. Pra, nuk kemi folur vetëm se përdojmë me shtu kapacitet energjetike, po ideja është që zëvendësimi i kapaciteteve të vjetërsune, që është Kosova A,
por edhe normalisht stabiliteti i vendit me energji elektrike, duke shpjeguar gjitha këto detajet, cilat janë domet ekonomike që s'kemi energji stabile e tjera e tjera. Prandaj ishte në formë të përkraje në mënyrë që ta kuptojnë edhe qeveria japoneze që ky projekt është jetik për vendin, për Kosovën. Dhe nuk është vetëm një projekt që ne dëshirojmë të prodhojmë për eksport apo gjëra të tilla. Ka gjasat që mos ta përkrajen? Gjasat ndodhen gjithmonë, mirë, po për momentin disponimi është shumë pozitive, sidomos në rastin e Kosovës, sepse kanë kuptuar gjitha palët që në Kosovë po flasim për nevojë bazike të energjisë, nuk po flasim për prapë them për energji të kemi për teprica apo për eksport, jemi të folë për energji bazë për vendin, që pa të nuk mund të ekzistojë, pra siguria nacionale me furnizim të energjisë është jetike pra që ta kemi këtë termocentral. Dhe për momentin e kanë kuptuar rëndësinë gjitha palët, të gjitha aktorët kryesorë dhe nuk shon ndonjë problem. Problemi vetëm mund shfaqet nëse vazhdon të shtyhet ky projekt, nëse për shembull në Parlamentin e Republikës së Kosovës shtyhet me mujt tan aprovimi me 2/3 të votës, atëherë një gjë e tillë mund ta friksoj investitorin, mund ta friksoj financuesin, por aq më keq mund të vonohet kur vinë edhe rregulla ndoshta edhe më strikte për termocentrale dhe duke pamundsuar projektin. Kjo mund të jetë vetëm rrezik që rrezikon projektin. Si ndodhi, zoti ministër, që banka botërore në momentet e fundit të tërhiqet? Pse? Keni ndonjë shpjegim? Po, shpjegim nuk ka, mirë, po është politike bankës për mos mbështetje të ngjillt. Është thjesht. Deri tani do thotë ishte kundërta. Deri tani ka qenë kundërta. Deri tani, deri për 12 vitet e fundit në vazhdimsi e ka përkrah, ka qenë edhe financues kryesor i studimeve. Ekspert ligjor dhe financiar që kemi ne sot në ekipin punues të këtij projekti janë të financuar, janë nga Banka Botërore, nga EFSI-ja. Prandaj ka ekzistuar mbështetja domthonë ka edhe me shkrim, pra në vitin 2016 ku ka dërguar dhe letër duke përkrahur projektin si të tillë. Por normalisht arsyetimi i tyre tash ka ndryshuar domthonë me ku dëgjojmë me ndryrimin e anëtarëve të bordit pasi me përbërjen, prandaj në këtë rast kanë thonë që projektin me të ngjill nuk do ta financojnë, po kanë dhënë alternativë me energji të ripërtërshme si mundësi për ndërtimin e një mega parku të madh solar për rreth 400 megawatt, me një park me erë rreth 170 megawatt dhe një park me bateri rreth 350 megawatt, si zgjidhje që zëvendëson termocentralen. Një gjë që është jashtëzakonisht edhe nga ekspert më të mirë të fushës energjisë e dinë që është e papërballueshme për Kosovën dhe për nivelin tonë që kemi të zhvillimit të energjisë. A ndryshojnë parametrat kryesorë të kontratës me kontor globalin pasi po ndryshon mbështetësit financiar? Jo, absolutisht, domethënë është obligim i kontor globalit me gjetë dhe financimin. Domethënë dihet ajo, sepse financimin e merr kredin e merr kompania kontor global, nuk e merr qeveria e Kosovës. Prandaj është edhe obligimi i tyre me gjetë financimin, kështu që nuk ndryshon asgjë. Tash tërheqja e Bankës Botërore e bën pak më të vështirë si proces, të paktën e ka bërë pak më të vështirë si proces sepse eliminon qasjen e financave në disa institucione të caktuara, siç është për shembull Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, sepse ato janë institucione që bashkëpunojnë dhe Banka Botërore nuk ka pas me dhënë kredi, por ka pas me dhënë garancion. Dhe në momentin që Banka Botërore jep garancion, atëherë edhe qasja e financave është shumë e lehtë kudo. Mirë po, në këtë rast, me tërheqjen e Bankës Botërore është tërheq me automatizëm edhe për shembull përkraja nga IFC-ja apo nga IBRD apo Bergji nga Banka Evropiane. Në këtë rast, pak a shumë e kemi ditë se ka qenë ai scenario, sepse edhe me përkrajet Bankës Botërore, Bergji ka qenë shumë i dëshimt në kuptimin e politikave që kanë ata përpara. Dhe si të tillë kemi qenë me fat që OPIK-u për shembull amerikan, që është agjencioni shtetëror që bën ndihmon investimeve amerikane jashtë vendit, për jashtë Amerikës. Presidenti Trump ka arritur ta pothuajse trafishoj buxhetin. Nga 23 miliardë dollar që ka pas buxhet, tashmë ka arritur në 60 miliardë. Edhe arsyeja pse është rrit, kryesisht ka qenë për shkak të ankesës së bizneseve amerikane që kanë konkurrencë nga kompanitë kineze, sepse qeveria kineze përkrah përmes kredive të ndryshme për në investime jashtë Kinës. Dhe si përgjigje e saj, është për hap pozitiv sepse jemi saktësisht në momentin kur buxheti është rrit nga 23 në 60 miliardë. Dhe domethënë qasja e financa është më e lehtë sepse tash kanë cash të mjaftueshëm për ta përkrahur këtë një gjë të tillë. Nga ana tjetër, Banka Japoneze për Bashkëpunim Ndërkombëtar, që është bankë qeveritare, kanë thënë që ne mund ta konsiderojmë financimin vetëm me kush e përdorni teknologjinë më të avancuar në ndërtimin e termocentralës, sepse ajo është vetëm teknologji që nuk ka emitime, nuk ka ndotje domethënë. Dhe si të tillë ne vetëm me kohë jemi përkushtuar ndaj teknologjisë,
Prandaj edhe jemi duke paguar një kosto më të lartë të ndërtimit termocentralit për shkak të teknologjisë që është më avancuar, dhe si të tillë banka japoneze pra ka filluar studimin që themi due diligence apo mbledhjen e informatave për ta përkrahur si projekt me financim. Një çështje kryesore që ju intereson qytetarëve padyshim është edhe çmimi i energjisë pas ndërtimit të këtij termocentrali ose edhe gjatë ndërtimit të këtij termocentrali. Sa do të ketë shtrëtim të energjisë elektrike, zotëri ministër? Një gjë tjetër pozitive është që çmimet tash prodhuesit të termocentraleve, siç e dimë në mbar botën ka ndërtime termocentrale, por nuk është ai trend që ka qenë para 10-20 viteve. Edhe si rezultat ka konkurrencë më të madhe, domethënë ka prodhim, por nuk ka blerje dhe si të tillë çmimi i termocentraleve ka filluar me radhë. Dhe kjo është një fat për ne sepse edhe ndërtimi tek ne ka më kushtuar më lirë. Nga ana tjetër, edhe drejtori ekzekutiv i Kontur Global ishte në Kosovë para një muaji dhe ka mbajtur një ligjërat edhe në AUK dhe ka qenë në disa media lokale dhe kemi biseduar me kryeministin ku ka thonë që ai pret se çmimi i gjenerimit të rrymes nga termocentrali kosovar ka më qenë diku rreth 65 euro, për arsye që ka filluar me ra shumë kosto ndërtimit të termocentralit. Tashti, nëse një gjë e tillë ndodh, ne e dimë që kemi një çmim tavan deri në 80 euro. Mirë po, nëse prap pa ditë sa ka më kushtuar termocentrali, nuk mund ta dimë sa ka më qenë kosto gjenerimit, por duke referuar asaj ligjërate apo bisedave që ka pas Kontur Global në Kosovë, atëherë me 65 euro çmimi i energjisë elektrike nuk do të rritet shumë. Domethënë mund të rritet ndoshta, ta themi, s'pedi është kalkulim ndoshta pak i vrasht, por rreth 10 deri në 15%. Pa ajo energji do të shpërndahet për me vitet tona, ku një rritje mund të jetë 2-3% në vit për disa vite, se jo për një herë pra të bëhet gjitha. Por krahasim me benefitet që do t'i ketë, stabiliteti energjetik, prodhimi vendor, punësimi i vendeve, pra gjenerimi i vendeve të punës dhe aq më tepër që është më rëndësi pra që të kemi një energji nga vetëm atë pastër krahasim me Kosovën A që e kemi, unë mendoj që edhe nëse arrim të luftojmë humbjet në rrjet, pra ketsin, nëse arrim që humbjet nga 18.8% që e ka njoftë zëreja tash, të zvogëlojnë në 12% sa është një standard, pra kursimet që vinë nga ato rritja, pra atëherë rritja e çmimeve do të jetë ndoshta edhe më ulët. Prandaj unë besoj që do të jetë e përballueshme. Jemi tash së bashku me Bankën Botërore duke punuar në një projekt ku e shikon impaktin social, duhet normalisht për mos siguru që nuk preken shtresat, sidomos shtresat më të varfërta, do të kenë një tranzit pak më të butë lidhur me implementimin e këtij projekti. Pra mos preken pra ato shtresat të cilat me të vërtetë kanë nevojë për ndihmë dhe ndërkohë të shtrajtohet energjia elektrike. Dhe kjo në përgjithësi tash në nivel të vendit shkon në krah me projektet e energjisë për eficiencë të energjisë. Për shembull, ideja e projekteve të eficiencës së energjisë është që të zvogëlohet kërkesa për energji elektrike. Nëse ne ndihmojmë institucioneve apo bizneset bëhen më eficiente, instalojnë panelet solare, gjitha këto shërbejnë që kërkesa për energji të zvogëlohet. Dhe kur zvogëlohet kërkesa për energji, dhe nëse ka një rritje simbolike të çmimit, një rritje të çmimit, atëherë prapë bëhet një farë barazimi i kësaj. Dhe kjo është ideja, pra dhe kjo është trendi jo vetëm në Kosovë, por trend po flasim kudo në Evropë. Sot që po flasim në Kosovë është çmimi i energjisë elektrike mesatarisht diku rreth 6.5 cent për kilovat. Në Serbi është njëjtë, kurse në vende tjera, në Shqipëri është rreth 9.2, në Maltezi rreth 10.1, në Maqedoni rreth 9.8 cent. Pra gjithkund është mashtret rreth 50% se sa në Kosovë. Kudo në rajon. Vetëm Serbia ka njëjtë, për shkak njëjtë, edhe Serbia është rastin e njëjtë ku termocentralet i ka të vjetërsuara dhe tash janë duke shikuar mundësinë e financimit për atë në të tre. Flasim për ndërmarrjet publike. A ka ndonjë ndërmarrje ministër që është në plus? Ta themi ashtu. Tash raportin e kemi aprovuar para një jave në Komisionin Ndërministror për ndërmarrje publike, raportin vjetor që i bën ndërmarrje publike, dhe situata është më mirë se sa raporti i kaluar. Këtë raport e kemi kërkuar disa ndryshime dhe nuk është dalë hala për publikim, sepse duhet ta qesë në mbledhjet qeverisë për aprovim, që besoj që do të jetë në mbledhjen që mbledhja ardhshme, por në mbledhjen tjetër. Mirë po, në raportin e fundit është më rëndësishme të vërej që 15 ndërmarrje nga 11 ndërmarrje nga 16 në total janë me bilanc pozitiv. Pra nuk janë duke humbur të holla. Mirë po nëse shikojmë realisht tash duke i hequr investimet kapitale që i bën qeveria, sepse normalisht një pjesë të subvencioneve për investime kapitale të mëdha e bën qeveria direkt, vazhdon ta bëj. Atëherë pa investimet kapitale janë të pakta kompani që operojnë me fitim. Po pa ndihmën e juaj pra. Pa ndihmën e qeverisë, po.
Pra nëse i themi ne kompanive që ju merrni kredi vet, ju paguni vet edhe ju operoni vet, atëherë është më problematike mbijetesa me bilanc pozitiv në kuptimin me fitim. Mirë, po janë disa që operojnë me fitim, është Keku për shembull ka një fitim të mirë, janë disa ujësjellës që janë duke operu mjaft mirë, kanë rritin kasimin dhe po operojnë mjaft mirë, por kryesisht vazhdojnë dëmorët problematike kryesore që kanë humbe të mëdha që duhet subvencionohen. Janë ujësjellësi i Mitrovicës për shkak të veriut, për shkak që ka pjesën e veriut që mbulen me ujë, që ka humbje jashtëzakonisht të mëdha. Pastaj kemi postën e Kosovës dhe normalisht gjigantën e madh Telekomi, i cili është duke i humbur edhe në vitin 2017 raporti është diku rreth 13.5 milionë euro. Është përmirësuar pak situata, po jo pak nivelin që më pasë. Çka do ndodh me Telekomin? Do të privatizohet? Po, tash kemi fillu në një rrugtim për privatizim, jemi të punu në atë aspekt, ka interesim, rreth 4 kompanive që kanë shprehë interesim për privatizim, dhe duke po që ka interesim të kompanive për privatizim, ne kemi fillu procedurat. E para është një restrukturim i brendshëm i Telekomit, për mos siguru që nuk falimentojnë, për mos siguru që i rritet pak vlera, dhe ky restrukturim është duke financuar nga Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, të cilën vetëm e kemi konfirmuar tash asistencën teknike. Banka Evropiane ka ofruar 3 mekanizma. Para është një ekspert për restrukturim, një ekspert që kemi përgatit planin e privatizimit të Telekomit, për cilat do të jetë hapa që ne duhet të ndërmarrim, dhe pjesa e tretë është 25 milionë euro kredi, deri në 25 milionë euro kredi, që mund ta merr ose posta për investime, për mirësim të infrastrukturës në mënyrë që të rritet vlera, ose nëse privatizojmë mund të jepet mundësia kushdo që është privatizuesi e merr kredin për me kontribu brenda në Telekom. Pra cila është mundësi më e mirë për qeverinë këtë rast? Për qeverinë unë mendoj të marrë tani atë kredi apo t'ja jep ose t'ja lej privatizuesit? Tash duhet shihet gjatë kohës restrukturimit. Nëse ne jemi në gjendje me vepru sipas këshillave dhe ekspertëve ndërkombëtar që vinë për restrukturim, dhe nëse ne kemi vullnetin me hes përpara, atëherë pse mos i marrim na që mi arrit vlerën e Telekomit. Mirë, po ajo pra mbetet shihet gjatë 6 muajve tashëm. Se si do ta implementojmë restrukturimin, si do të jetë pra menaxhmenti dhe bordi i Telekomit, si do të qëndrojnë kashi këshillave të këtyre për restrukturim. Ndërkohë, unë kam filluar procedurat në Komisionin Ndërministror për Ndërmarrje Publike, veç që kemi kaluar një rekomandim ku i rekomandohet qeverisë të fillojë procedurat pra privatizimit, duke kryer edhe një ekip pra një implementim të projektit pra për privatizim. Dhe kjo do të jetë në 2 javë të ardhshme në mbledhjet e qeverisë, besoj. Çka do të thotë kjo? Kjo do të thotë që qëllimi jam është fillimisht me mujt të privatizu më pak se 50%, pra 49% e më pak të Telekomit, duke qëndruar qeveria si aksionar kryesor, mirë po më vonë, pas që të rritet vlera, pas që zhvillohet Telekomi, mi pa mundësinë për mi shit shumicën e aksioneve në çmim të tregut atëherë, ku çmimi normalisht është shumë i lartë i aksioneve se sa tash që mund ta shesim. Tash kemi disa probleme siç e dini, domethënë një kompani që është duke i humbur rreth 13-14 milionë euro në vit, normalisht që mund të vlerësohet edhe shumë më poshtë se sa që vlera reale. Dhe kjo është më rëndësi të kemi kujdes që mos vijmë me një kohë që duhet ta privatizojmë si në rastin Bullgarisë, duket ka qenë është privatizuar me 1 euro Telekomi i Bullgarisë. Prandaj ne nuk dëshirojmë të vijmë në atë moment. Dhe ai moment nuk vjen nëse ne së bashku punojmë në kuptimin ne qeveria, bordi, menaxhmenti dhe punëtorët e Telekomit që të hesin për zhvillim të Telekomit. Cilat janë kompanitë që kanë shprehur interesim për ta blerë Telekomin? Kompanitë që kanë shprehur interesim është një kompani nga Republika Çeke, thirret Rockaway Fund. Ata kanë aksionuar një kompani amerikane, një fond amerikan, Equitet, që kanë privatizuar telenorat në disa vende të Evropës qendrore, duke përfshirë edhe në Serbi. Ata kanë shpreh kërkesë pra edhe me shkrim që janë të interesuar për Telekomin e Kosovës dhe janë duke shikuar telekomat kudo në rajon. Kanë një kompani tjetër amerikane, Artillery One, ka shpreh interesim kompania përmes konsulit nderit ton që kemi në Austri, kompania A1 që është Telekomi austriak shtetëror. Tjetër ka shpreh interesim edhe kompania, më duket PFF thirrët, është një fond prapë që mirret me industri telekomit. Pra janë 4 kompani të ndryshme, të cilat sipaku sepse secila kompani shpreh interesim, po s'do të thonë që me shpreh interesimit ne mund të jasipojmë, por kjo neve na zgjon interesimin që pse mos ta shikojmë mundësinë ta shfrytëzojmë situatën pasi që ka interesim. Nëse ne arrim mi hap
një proces të privatizimit ku i kemi 5-6 kompani konkurruese, atëherë për ne është momenti i duhur që ta shikojmë privatizimin e telekomit. A është kjo mënyra më e mirë për telekomin? Unë besoj që mënyra e vetme me shpëtu telekomi është privatizimi. Nuk ka ndryshe. Ne shikojmë sot sfida që i ka telekomi, e shikojmë që është të shku drejt falimentimit. Domethënë, sot që po flasim me Telekom, nëse ka Telekomi 14 milion euro humbje, në vazhdimsi po i vanon pagat për postën për shembull, sepse posta është e varur në Telekom, sepse paguan një pjesë të madhe të QRA-s për objekte që qëndron. Dhe si të tillë, posta e Kosovës ka në vazhdimsi vështirësi, sepse nuk i qëndron pagesave me kohë Telekomi, sepse nuk e ka rrjedhën e paras pra në formën kur i përshtatet. Dhe si të tillë, edhe pse ka rrjedhën e paras pozitive, por ka shumë pak pozitive. Pra një Telekom që ka qarkullim 72 milion euro, i ka rrjedhën e paras pozitive në fund vitit i ka diku rreth 200 apo 300 euro. Dhe kjo është jashtëzakonisht e rrezikshme për një kompani të tillë. Ta themi një kompani, një kontratë nënshkruar, nëse çon të përmbaruesi për një pagesë 1 milion euro prizojmë, komplet e shkatron rrjedhën e paras për këtë vitin. Prandaj është shumë e ndihshme dhe çdo tendencë e çdo kompanie për miqut të përmbaruesi ja shkatron realisht zhvillimin e telekomit. A do të jetë problem edhe kontrata me Z-Mobile-in në raport me privatizimin e mundshëm të telekomit? Tash Z-Mobile, sipas kontratës që ka, në muajin qershor duhet të rishikohet marrëveshja për arsye që s'ka dhënë licenca e valës, e me licencën e valës ka dhënë edhe marrëveshja ku siç duket e kanë mundësinë për me ulmi rishiku të gjitha kushtet apo edhe me dalë nga kontrata. Përflasim në qershor të 2019. Dhe si të tillë na normalisht e para qershorit s'vjen koha privatizimit dhe si të tillë edhe do të sqarohet edhe pjesa e Z-Mobile-it se ku do të jetë Z-Mobile në këtë aspekt. Nëse do të jetë pjesë, për shembull, varësisht për këshillave juridike që i marrën edhe bordi i Telekomit, atëherë duhet shikohet pjesa e privatizimit se si mund ta përfshijë për shembull apo mos ta përfshijë. Po është pjesë e pakus që është përgjegjësi 100% e kompanive që janë të interesuar me blerë Telekomin, se si do ta trajtojnë edhe këtë rast. Për ne është më rëndësi ta bëjnë një vlerësim ligjor, nëse në muajin qershor kur s'ka dhënë licenca, cilat janë mundësitë prej qershorit të tutje. Dhe ai mendim ligjor të shërbej për bordin për të marrë vendime dhe për të hequr tutje. Kjo është domethënë e gjitha që mund të bëjmë për momentin. Ne e dimë që kemi një obligim rreth 27 milion euro më duket është e mbetur ndaj Z-Mobile-it, pra Telekomi ka obligim. Një obligim i tillë që më të vërtetë është tepër problematik për Telekomin në këtë moment që gjendet Telekomi, sepse përkundër deklaratave publike që kjo çështje u pa zgjidhur, tani mund të themi në thojza në mes dy kompanive. Ajo çështje ka qenë në media, e kemi pa gjithë duket në shkurt 2017 apo mars dhe kemi menduar që është zgjidhur, por problemi është që është bën një marrëveshje ku ndërkohë Vala s'ka pasur kapacitet për të qëndruar kashia sa marrëveshje. Dhe si të tillë, domethënë nuk e kanë pas të mundur as menaxhmenti, as punëtor që të qëndrojnë ballë. Dhe për atë arsye, duke mos i qëndruar ballë asaj marrëveshje, Z-Mobile ka vendosur të tërhiqet nga ajo marrëveshje në mënyrë të njanshme. Edhe pse kanë pasur shkëmbim, bordi duket ka kërkuar që me pritë edhe pak derisa të gjejë një zgjidhje për më afat gjatë. Dhe këto janë diskutime që i kanë pas. Përndryshe është obligim i madh, është jashtëzakonisht obligim i madh. Kur pritet të zgjidhet kryeshefi i ri i Valës? Është në proces, është kërkuar edhe ndihma e anglezëve, pra britanikëve për proces të rekrutimit, në ndihmë të cilën nuk kemi arritur ta sigurojmë për arsye se nuk kanë pasur fonde shtesë për kryer në këtë proces të rekrutimit. Unë besoj që deri në muajin shkurt do të vendoset për kryeshefin e ri. Gjendja ju më mirë është edhe në postë. Ka pasur protesta të punëtorëve të postës për shërbimet universale postare. Keni arritur marrëveshje me kompaninë? Posta ka problemin vetë sepse është ndërlidhur shumë me Telekomin. Tash kjo përshkakton probleme se kur ka Telekomi probleme me pagesa, më njëherë vjen edhe vonesa e punëtorëve të postës për paga. Ndërkohë që posta i ka 1000 punëtor, 2020, mirë, por nuk është mbi ngarkuar shumë me shpenzime operacionale. Ka shpenzime që i ka, por nuk është mbi ngarkuar, që do të thotë që nëse arrihet me osiguru një hyrje tjetër e postës, mund të krijohet një vetëqëndrim, pra një biznes që mund të vetëqëndrojë edhe nga pa marrë parasysh çfarë probleme ka Telekomi. Tash jemi duke punu që sa një kohë, jemi të shikuar me Ministrin e Energjitë të punës, që skemat sociale për shembull të paguhen më shumë përmes postës. Të kemi një shumë më të madhe përmes postës.
Ka dhe shërbime tjera, për shembull të gjitha qendrat për regjistrim të ketë një zyre posta për pagesa. Pastaj janë forma tjera që shërbimet diplomatike të bëhen përmes postës Kosovës dhe jo përmes operatorëve privat. Tash normalisht kjo është gjitha konkurrencë, domthonë duhet të hapni tender dhe kushdo që fiton tenderin, çaj shërbim duhet të kryej, nuk është. Megjithatë këtë është ndërmarrje publike, të cilën në një mënyrë ose tjetër ju doni ta mbani pastaj. Konflikti me Agjencionin e Konkurrencës. Agjensioni i Konkurrencës po thotë që jo, për s'është më rëndësishme ndërmarrje publike, ne duhet ta hapim konkurrencë të lirë. Është e garantuar me ligj dhe janë rregullat e Bashkimit Evropian. Kudo. Edhe si të tillë, për shembull në Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik sot, para një kohe, normalisht tenderin për telefonika e ka fitu IPCO. Përderisa ne jemi 100% aksionarë e Telekom. Domethënë, fillimisht po duket që s'është në rregull, sepse ti dëshiron kompanisë tonë më japni një çtynë mirë, po me rregulla dhe me ligjet që janë në fuqi, është ajo që duhet të respektohet. Tash me Agjencionin e Konkurrencës janë të shikuar mundësitë cilat janë në mënyrë që të bëhet disa. Mirë, po pjesa e skemave sociale besoj që mund të bëhet direkt, për arsye se është një institucion jo financiar i licencuar nga BCK-ja për postën po flas, dhe mund ta ekzekutojë një gjë të tillë që do të ndihmonte të rriste qarkullimin për diku rreth 1,5 milion në vit, sa i kanë tash rreth 12 milion. Dhe kjo do të mjaftonte që të ketë nuk është shumë e mjaftueshme, por do të ndihmonte jashtëzakonisht shumë. Pse nuk po miratohen statutet e Trepçës dhe pse nuk po regjistrohet ndërmarrja e Trepçës? Tash i ka ardhur fundi, domethënë i ka ardhur fundi po flas që janë kryer gjitha procedurat, e di që ka pas pak vonesë. Vonesa kryesore ka qenë për shkak që kishte moskënaqësi nga sindikata, siç e dini në muajin maj është prezantuar statuti i parë nga bordi i Trepçës, pra për në Komisionin Parlamentar për Zhvillim Ekonomik. Mandej sindikata u çunë edhe protesta dhe thanë që jo, sepse lista aseteve nuk janë inkuadruar gjitha asetet e Trepçës, ato që kanë mundësi për zhvillimin e Trepçës, si dhe ishte një pjesë tjetër ku thoshin që edhe benefitet sociale duhen më fut në statut. Edhe pse kam insistuar që benefitet sociale nuk e kanë vendin në statut, benefitet sociale duhet të rregullohen një herë për gjithmonë me ligj, sepse me statut është obligim mandej Trepçës jashtëzakonisht i madh që do ta vështirësonte edhe të heqen ndonjë investitori të huaj, sepse ka obligime të mëdha nëse ti dëshiron që një minator të del në pension në moshën 50 vjeç me 70% të rrogës. Po pa marrë parasysh për ta zgjidhur situatën kemi krijuar 2 grupe punuese në muajin qershor apo korrekt, në qershor më duket ka qenë, ku kemi thonë një grup punues, të 2 grupet ka qenë sindikata përfshirë dhe ekspertë të ndryshëm si nga brenda qeverisë si nga jashtë qeverisë, ku ka pas për detyrë një grup me caktuar listën finale të aseteve të Trepçës dhe grupi tjetër benefitet sociale. 3 muaj punë, 3 muaj afati ka qenë dhe me 1 tetor është përfunduar afati dhe është sjellur raporti pra përfundimtar në ministri, ku është përpunuar, përgatitur dhe është ka dalë në qeveri ku kam raportuar sa diun fillim të muajit nëntor. Dhe nga ai moment ka shkuar në parlament dhe tashmë është në parlament dhe presim statuti final me komente të 2 grupeve. Komentet fatmirësisht kemi gjetë një kuptim që në grupin për benefitet sociale janë pajtuar që benefitet sociale nuk hinë në statut, por janë pajtuar gjithashtu që të fillon një ligj i veçantë që janë një pra për pinator të Trepçës që ta kenë një status për të veçantë të benefiteve. Kurse për pjesën e aseteve është gjetur një mirë kuptim i përgjithshëm që duhet futën për shembull ka qenë fabrika paimeve që rregullon makineritë të Trepçës, duhet futën si pjesë e Trepçës, si aset e Trepçës, dhe janë fut. Pra kanë gjetë disa asete shtesë, janë plotësuar gjitha kërkesat pra. Edhe ato kanë shkuar në parlament, edhe tashmë në parlament. Tash javën e kaluar kam dërguar një letër te kryeparlamentari Veseli ku kam kërkuar me respekt që ta kemi një procedurë të përshpejtuar me shtin agjend për ato. Unë besoj që në momentin që fillon punën tash në janar, diku rreth 20 janar parlamenti, në takimet e para apo agjendat e para do të jetë edhe statuti i Trepçës. Dhe pastaj vjen edhe regjistrimi i ndërmarrjes që do të eliminonte të gjitha problemet. Në momentin që aprovohet statuti, brenda 1 dite, maksimum 2 ditë, ne do të fillojmë me procedurën e regjistrimit të kompanisë, edhe pastaj bëhet shpallja nga bordi e pozitave menaxheriale, se kanë obligim për punësimin e drejtorit përgjithshëm, savëns drejtorit dhe drejtorit të flotacioneve. Dhe pastaj shpresojmë që deri në muajin mars, ta themi, mars-prill, ta kemi menaxhmentin funksional, tërësishëm, dhe mandej ta shikojmë forma dhe të hapet Trepça për investime kapitale, qoftë private, qoftë shtetërore, por ta kemi një Trepçë pak më të mirë se sa që atash. Është marrë një vendim për taksën 100% ndaj produkteve serbe dhe të Bosnjës, keni reaguar disa herë për këtë çështje, ku e keni përkrahur, por keni paralajmëruar edhe mundësinë që të ketë edhe taksa të tjera.
Se vlerësoni ecurinë deri tani të kësaj çështje dhe a duhet që të ketë edhe taksa të tjera në raport me Serbinë përderisa ajo nuk ndryshon në raport me Kosovën? Unë që nga muaj maj kam kërkuar realisht një taks, edhe kam thonë që tjere taksa për energji. Ne e dim që ka vite, po themi kushtimisht që nga marrëveshja kur është nështruar në 2013 për energji, që 5 vite, edhe pse ka edhe 13 vitet e paraprake kanë qenë njëjtë, ku është nështruar një marrëveshje, në zotu të dy kryeministrat për implementimin e marrëveshjes, nuk ka lëviz asgjë. Dhe kjo nga për shkak mos implementimit të marrëveshjes, Kosova e ka diku rreth 25 milion euro humbi në vit. Dhe këto 25 milion euro, gjysma është dëmtuar kosti si organizatë shtetërore, gjysma tjetër është paguar nga qytetarët e Republikës së Kosovës. Dhe normalisht një gjë e tillë është e patolerueshme. Dhe unë kam kërkuar që ta kemi një taks rreth 5%, ta thirrim taksa për energji, dhe nga mbledhja këtyre taksave që është prapë rreth 25 milion, në derdhën pra subvencionimit tek këto dy çështje që kemi shkaktuar dëm sektorit energjetik. Dhe në momentin që Serbia implementon marrëveshjen, hiqet ajo taksë. Kjo ka qenë si ide fillestare për të ndihmuar sektorit energjetik, sepse më të vërtet ka qenë edhe është vazhdon të jetë me probleme të tilla, sepse 25 milion euro po flasim për diku rreth 12% të gjithë sektorit energjetik në vend, që është jashtëzakonisht i madh. Është ende në tavolinë kjo? Kjo ka qenë si temë diskutimit, ka qenë diskutim edhe me kabinetin qeveritar. Është përkrahur si ide, por nuk ishte momenti, për arsye se ishim në bisedime për antarësimin e organizata, për Interpol, ishte viza liberalizimi, ishim plot çështje në tavolinë që dëshim të qenë më të hapur dhe më tolerant ndaj perspektivës. Mi përkuaj pa që Serbia jo vetëm që nuk ndihmoi, por ishte kundër çdo çështje tonë, çdo për antarësimin e organizata, kundër çdo lëvizje që kemi dashur të bëjmë, sa i përket edhe për sektorin e energjisë, në vazhdimsi ka qenë super kritik në çdo aspekt. Atëherë domethënë qeveria e Kosovës ka vendosur marrë taksën fillestare rreth 10% dhe pastaj pra me qenë ma kundërtanës ka qenë edhe rreth 100%. Unë mendoj që nëse vazhdon një gjë të tillë, unë mendoj që vetëm zgjidhja është reciprociteti i plot, duhet të kemi reciprocitet në të gjitha fushat, pra jo vetëm në ekonomi, por duhet të jetë reciprociteti në të gjitha aspektet, qoftë me lëvizje të lirë qytetarëve, qoftë me çka do të tjetër. Dhe vetëm reciprociteti plot e garanton mas pari që jemi një shtet sovran, por nga ana tjetër e garanton edhe një lëvizje më pozitive nga ana serbe në të ardhmen, sepse duke pa ata që qysh jemi shikoj na e kemi marrë një masë reciprocitetit në 2012 me qofsha gabim. Ishte gabim 51 ditë ka qenë. Po, 51 ditë ka qenë bllokuar dhe qëllimi vetëm ka qenë që Serbia nuk ne ka njoftë vulat e doganës Kosovës. Si rezultat, Kosova s'ka mujt me eksportu as në Serbi, as përmes Serbisë në Evropë, pra gjitha prodhuesit vendor që kanë shit mall në Evropë janë dashur me shku nga rrugë alternative, duke shkaktuar kosto të mëdha. Dhe në momentin që është bërë reciprociteti plot, pra me bllokim total të mallrave. Ka ndryshuar çështja. 51 ditë ka zgjat, rreth 13 kilometra më kanë qenë linja kamionave në anën e kufirit duke prit. 51 ditë pastaj është dorëzuar dhe i kanë njoftë. Që nga ai moment realisht bizneset e Kosovës edhe eksportojnë në Serbi edhe përmes Serbisë në Evropë, që ja mundson me qenë më konkurrues në tregun evropian. Pra, reciprociteti funksionon dhe është bazë parim ndërkombëtar, nuk po flasim diçka jashtëzakonisht, flasim parim ndërkombëtar që për një operim të mirë fillt në mes të dy vendeve, reciprociteti është bazë mjaft e shëndetshme të themi. Edhe një çështje sa i përket pagesës së rrymës në veri, tani më nuk po e paguajnë qytetarët nëpërmjet faturave, por qeveria duhet që atë pjesë ta mbulojë sipas kostit. Si do të bëhet kësaj çështje? Tash jemi në një situatë ku përjafrojmë zgjidhjes së këtij problemit, paktën kështu jam të shpresuar shumë në muajt të ardhshëm edhe organizata evropiane e transmisioneve do të jetë më agresive ndaj Serbisë për ta mundësuar Kosovës të jetë blok i veçantë. Unë besoj që në 6 muajorën e parë të këtij viti do të kemi pak situata do të jetë më mirë shumë në favor të Kosovës. Një gjë më e rëndësishme që kemi arritur ta bëjmë në 2018 ka qenë që për shkak të devijimeve që kemi bërë, të heqjeve të paautorizuar për ta furnizuar veriun, e kemi ngritur një vetdije të gjithë Evropa që Kosova është mbështet për muri dhe nuk mund vazhdoj një gjë e tillë. Nuk mund vazhdoj që qytetarët e Kosovës ta paguajnë rreth 5% më tepër faturën e energjisë elektrike për shkak të qytetarëve në veri. Dhe nuk mund të vazhdoj që sektori energjetik të dëmtohet me 25 milion euro në vit për shkak që Serbia nuk implementon një marrëveshje që vetë ka nënshkruar. Dhe si të tillë, kur është po të heqja energjisë,
atëherë ka thonë, ok, hajde ta ulemi ta shikojmë ka probleme. Dhe ardhur dhe ekspert nga NCI, pra, nga Evropa e ardhur në Kosovë kanë verifikuar që tërheqjet që kanë me të vërtet për veri, sakt çdo megavat që është tërheq, pra në mënyrë të paautorizuar nga rrjeti evropian, është shku 100% në veri. Asnjë megavat nuk është ndalë pra për pjesën tjetër të Kosovës, sepse ato mbulohen nga qytetarët e Kosovës. Dhe kjo ngritje vetdijes na ka ndihmuar me qenë në një pozitë shumë më të mirë, ka shi edhe Serbisë, edhe NCI-s, edhe Brukselit, për arsye se kemi dëshmuar me faktin që Kosova nuk është ai që dëmton pra vendin, sektorin energjetik të Evropës, po është pikërisht Serbia me mos implementimin e marrëveshjes. Tash ti përshpresojmë që NCI ka pas situatën, na kanë komunikuar disa mesazhe që siç ishte edhe lajmi që fillon procedura për mi bë Kosovën anëtare të plot për kontrollin energjetik mi pas që nuk kaloi me disa vota mongi, që fatmirësisht nuk kaloi sepse aty ka qenë në formulë dhe Ujmani mu menaxhu nga MSA e Serbisë dhe tashmë jemi në një situatë ku NCI e ka një mekanizëm që mund të marrë vendim të njëanshëm duke i hedhur poshtë gjitha marrëveshjet e mëhershme dhe me vendim të njëanshëm mund të jap Kosovës pra antarësim dhe kontroll të kufijve energjetik. Dhe këta po presim me ndodh. Ministër, faleminderit shumë për kohën tuaj. Faleminderit edhe juve që erdhët.